Përshëndetje ECF Online, mirë se ju gjejmë përsëri. Ka ardhur, po fillon një kohë e mirë, dhe ka ardhur koha e Pashkës. Akoma s'ka ardhur, ka pak kohë për të ardhur, por gjithsesi, ne jemi këtu në këtë periudhë për të bërë diçka fantastike. Dhe me që për në një gjoni, në shkuni pak ku, nga ku për të ndëgjoni, kush, ku jeni, me qëfar me familje sa, jeni vetë, ma. Në jepni një koment se nga ku po na shikoni. Okej. Okay, bukur fort. Tashi Altini ka filluar një seri predikimesh që na ndihmojnë ne të pastrojmë veten para festimit final, pra para Pashkës. Pra, nëse ka diçka problematike tek ne, është mirë ta pastrojmë, ta heqim qafet para kësaj feste, para kësaj feste super. Ja pa bëj një shembull pak. Shembull i dal besoj. Është si pastrimi i shtëpisë për shembull. Kur vjen dikush për vizitë, merr telefon, sot keni marrë për drekë. Qa nëllë të familje jote? Direkt pastrimi. Ku me pastru, me këtë mërimang, me bëndi diçka gati, shpet e shpet, me pastru, ose me gatu. Edhe bukara është që kur vjen miqt, nuk intereson hitë sa ke pastru ti. Intereson qa ke gatu ti, edhe që dhe në më hangra ta për drek. Kjo pra është një periull që ne të heqim disa gjëna negative brenda jetës tonë. Që kur të vi Pashka, ne t'jemi duke shkëlqy, duke bëhet zidza për para Perëndis. Sot do flas për beslidhjen. Nuk e di a keni idenë që është beslidhje, ose për qëfar bëhet fjala për beslidhjen, por besoj që e dim paka shumë, sepse në shqiptarët e keni përdor shpesh këtë fjallë dhe aktin që përfaqëson kjo fjali. Por është një marveshje, që është beslidhja? Është një marveshje me Zotin. Është një zotim, një aleancë, një beslidhje. Në fakt, beslidhja është edhe ekipi i futbollit Lezhës. Për ata që kanë pa futboll para viteve 90, Lezhë ka pas një ekip futbolli dhe e ka akoma, që quhet beslidhja. Ose Besa e Kavajës, që kanë qenë dy ekipet mirë në atë kohë. Bukur, beslidhja, dhënja e besës, ose beslidhje, është një praktik e përdorur qënë lashtësi, dhe është përdorur si një marveshje, është përdorur për mbrojtje, dhe një mënyrë për të siguruar diçka nga dikush me fuqishëm, ose nga dikush tjetër. Është një marveshje që është bërë midis dy ose më shumë personave. Për shembull, në malësitë e Shkodrës, në Dugagjin e lartë, është përdorë për persona që janë përfshi shpesh në gjakmarje. Është një fenomen i vështirë, një fenomen i rrezikshëm, por është ky fenomen në Shqipëri. Por beslidhja këtu kishte këtë gjë, që gjaksori kur donte me dal, për një arsye ose për një tjetër, dilte në besën e dikujt tjetër. Pra dikush bëj jenë besë teme, thoshin në atë kohë, edhe thuhet edhe sot, jenë në besën time, ose në besën teme. Pra je i sigurt, edhe t'jesh në besën e dikuj, ishte siguracioni për jetën e personit që të mos kishte rrezik ose mos zbritej për atë moment, për atë kohë. Gjithashtu është përdorur edhe në rrethonat e tjera të ndryshme, nga shteti, nga komunitete të ndryshme, për të lidh besë, për të bërë një marrëveshje diçka. I thash këto për me tregu rëndësinë që kishte, por ka edhe sot, për njerëzit, ky veprim sa simbolik, aq edhe i rëndësishëm. Në fakt, akti i beslidhjes e ka zënafillën që në fillim, dhe e gjen tek libri zënafillës, në fillim. Perëndia vetë lidhi besë me personat të ndryshëm, në kohë të ndryshme, për arsye të ndryshme. Le të shohim disa marrëveshje që Perëndia bëri. Në fillim, Perëndia bëri marrëveshje me Noeun, i premtoj ati që toka nuk të mbyte me, nuk të ketë me përmbyte të asaj natyre. Ta shtu kush mund të thoi, po edhe sot ka përmbytje. Ka, janë përmbyte shumë vende dhe do ketë përmbyte para shumë shi, por jo si ajo në kone në heut. Është tjetër gjë të shpetojnë 8 vetë e të mbytet gjithë dy kombe, dhe është tjetër gjë të ndohë një përmbyte dhe të ketë disa viktimet vogla, por jo ka shumë sa në kone në heut. Pra, e thonë ndryshe, ka përmbytje e përmbytje. Si Noeut, nuk ka mo. Dhe marveshja që e simbolizon këtë beslidhje ishte ylberi. Unë personalisht sa që shof ylberin, që del më kujtuat vargu, të kësa në fila ku përëndi e përmëtoj Noeut, që unë nuk do ketë më qëlloj përmbytje të kësaj natyre. Nuk e di ju a ju kujton kjo gjë, kur shë ka lexu Biblën, besoj që po. Tani, letë shojmë disa beslidhe që Perëndia ka bërë në Bibel. Kemi një beslidhe midis Zotit dhe Abrahamit.
Zoti premtoi Abrahamit bekime dhe pasardhës. Shumë pasardhës. Aq pasardhës edhe sa pluri tokës thuhet në Bibël. Por Abrahami s'kishte fëmijë atë kohë. Nga do vinë këto pasardhës? Dhe detyra e Abrahamit ishte vetëm të besonte këtë premtim. Të besonte Perëndis që Perëndia do e mbajë këtë premtim. Abrahami kishte vetëm besimin. Beslidhje midis Zotit dhe popullit të Izraelit. Zoti i premtoi popullit të tij bekime, shumë bekime. Populli duhej veç të bindej 10 urdhërimeve që Perëndia i dha. Ja dha falas, ja dha pa internet, pa kur gjë fare, thjesht 2 pllaka guri, 10 ligje, 10 rregulla normale. Kemi beslidhje midis Zotit dhe Davidit. Zoti gjithmonë i ka premtuar Davidit që të gjithë pasardhësit e tu do jenë mbretër. Mbretër. Davidi dhe pasardhësit e tij duhet vetëm të rrinin në rrugën e Zotit, të ndiqnin rrugën e Perëndisë. Pra këto janë disa beslidhje, ka të tjera, por këto janë disa nga beslidhjet që Perëndia bëri me njerëz dhe me popullin e tij. Pra, Perëndia kërkoi Abrahamit besim. Izraelit i kërkoi thjesht të ndiqnin 10 urdhërime. Vogla, Davidit dhe pasardhësit e tij vetëm esnin rrugën time dhe unë duhet bëj mbretër. A e mbajtën fjalën thuaj këtë? Të gjithë e thyen beslidhjen e tyre. Të gjithë e thyen beslidhjen nga ana e tyre. Në gjithë historinë e Biblës, sidomos gjatë 10 vjetër, ne po ta lexoni shef që gjithmonë njerëzit nuk e kanë mbajtur besën e tyre ndaj Perëndisë. Dhe kjo bën diçka praktike zakonshme. Ata nuk bën gjë tjetër vetëm se kanë thyer marrveshjen me Perëndin. Edhe pse Perëndia ka qenë gjithmonë besnik, pavarësisht gjënave. Por jo vetëm atëherë. Është një fenomen që e shohim edhe sot. Edhe ne ditët e sotme shpesh harrojmë. Të gjithë njerëzit, por edhe besimtarët ndonjëherë harrojmë atë që Krishti ka bërë për ne. Sepse ne dimu lut, o Zot më jep këta, o Zot më bekom me atë, o Zot kam nevojë për këtë, o Perëndim duhet kjo, o ajo, o kjo, o ajo, një listë marketit, po e thëjmë kështu, dhe kur bekohemi, falemers edhe shqipna kur shqipna herën tjetër, tu pa tu bon, po pa të mne nevojë. Pra ndaj, beslidhja është një respekt reciprok. Më ndimo, të ndimoj. Ke nevojë për mu, kam nevojë për ty. Perëndia është një beslidhja është një respekt i dashëm, më falni. Dhe erdhi një moment dhe Perëndia tha: "Stop. Boll. Nuk bën më. Kështu s'bëhet më. Duhet të ndryshoj diçka këtu këtu mes sepse nuk bëhet më. Nuk ka kuptim kjo punë." Dhe le të shohim vargun e parë për sot. Jeremia 31:32. Ja, po vin ditët, kumton Zoti, thot Zoti, kur të të bëj një beslidhje të re me shtëpinë e Izraelit dhe me shtëpinë e Judës. Jo si beslidhja që bëra me etrit e tyre, kur i mora për dore për t'i nxjerrë nga dhëu e Egjiptit. Beslidhja ime që ata e thyen, ja ku e ke, e tha Zoti, se kam thënë unë, ata e thyen, me gjithë se unë isha zotëria i tyre, thot Zoti. Unë isha Zoti tyre, i kam ne besnik. Për të bërë një beslidhje atë kohë të vërtet, duhej gjak. Për shekuj me radhja në derd, gjak qingjash me kuintala, me tonelata. Por përsëri filloj nga e para dhe herë. U kam pa më katë, merre qingjat të kopeja, shko thire edhe rregullona prapë. O, hajtë shumë mirë, morëm faljen. O, kam bërë me katë, me reqinq, shka there se regullim atë punë, s'ka problem. Dhe Perëndia duke parë që gjaku i qinqave, i kecave, të çdo lloj kafshe, nuk arritet të mbante të lidhur besë midis Perëndisë dhe njeriut, atëherë tha, kjo beslidhje nuk vlen më. Nuk vlen më. Është prish aq herë, sa që është bërë diçka më në tonë, diçka si me shku në lokal e pi kafe për ditë. Kjo gjë vjen edhe për sot. Është shumë e rëndësishme për ne. Mos ta harrojmë bekimet që Perëndia na ka sjellë në jetën tonë. Mund të jenë personale,
familjare, fare fisnore, e çfarë nuk ka rëndësi. Beslidhja nuk është thjesht një marrëveshje, por është mbrojtje, është siguri. Ti i përket dikuj. Ne kemi nevojë për mbrojtje nga mëkati, nga çdo të ndryshme në jetën tonë, sepse jemi të dobët. Duhet një ndihmë, kemi nevojë për ndihmë, dhe këtë e marrim në gjakun e Krishtit. Në historinë e kësaj bote, me i dobti bënte marrëveshje me të fortin. Për shembull, sot kemi organizatën ndryshme si NATO ose OKB. Po NATO është organizatë ushtarake dhe ka për detyrë të mbrojë të gjitha shtetet që janë pjesë e asaj. Për fshirjen e Shqipërinë, vend i vogël, jo fort i rëndësishëm, jo fort i fuqishëm, por është krejt normale, si individ, si shtet, si komunitet, si familje, si tifoz, të gjithë duan të jenë pjesë e dikujt, pjesë e diçkaje. Unë pëlqen pjesë e kësaj organizate, kam qef të jenë pjesë e kësaj shoqërie, më pëlqen ky grup shoqëror, më pëlqen kjo skuadër futbolli, më pëlqen kjo parti politike, pra të gjithë bëhemi pjesë e diçkaje, e dikujt. Por është dikush që më të na ofrojë këtë mbrojtje dhe sigurim shumë herë më shumë se sa këto organizata, ose një shoqëri e caktuar, ose çdo njeri. Eksodi, kapitulli 19, vargjet 5-6. Prandaj, thot Zoti, në qoftë se do të dëgjoni me vëmendje zërin tim dhe zbatoni beslidhjen time, do të jeni thesari im i veçantë ndërmjet tërë popujve, sepse gjithë toka është e imja, e Zotë jo imja, dhe do të jemi për mua një mbretëri priftërish dhe një kombi shenjtë. Këto janë fjallet që do të thuash bive të Izraelit. Zotë i tha Mojsiut, këto fjallë shko thuj atyre, ta din mirë, sa rëndësi ka për mua, diçka, kjo beslidhje, kjo marveshje, që tjetë e dyra krave. Të bësh beslidhje dhe thot i përkasësh dikujtë, për mbrojtje, për të siguruar nga ana fizike, ekonomike, nuk e di çka tjetër. Dhe Zoti thot tek vargu, e gjithë toka është e imja. Çdo gjë më përket mua e kam unë dorë. Sepse Perëndia po i ofron Izraelit mbrojtje, siguri, dhe Izraeli kishte marrë në atë kohë. Çdo sekond, çdo ditë, çdo moment. Sepse në sytë e Perëndis, ai person, ajo familje, ai popull, kur e mban besën e tij, ka një vlerë të çmueshme. Gjigande. Dhe ai ka siguruar, dhe të siguroj për ne, gjithmonë. Por ne duhet të bëjmë pjesën tonë, për të dëgjuar zërin e tij, me vëmendje, nga Bibla, nga kisha kur vjen kish, në kish dëgjon fjalën e Perëndis. Në kish kur vjen, ti merr diçka, merr një mesazh, merr një fjalë, merë një inkurajim, e shumë rëndësishme, edhe online, diskutohet, edhe ju pa merë një inkurajim të ashtim të momente, gjithmonë, por, anë kish, a online, nuk ka rëndësi, e rëndësishme është të dëgjosh me vëmendje, dhe, jo vetëm kaq, por, duhet zbatojmë atë marrëveshje, atë beslidhje që ne kemi me Perëndin, dhe atë që na ka ofruar ne. Perëndia krijoi qiellin dhe tokën, thotë e zemra fillë një. Pra çdo gjë që është ndërtuar me këtë tokë, çdo gjë që merr frymë me këtë tokë, gjithçka i përket Perëndis. Ne i përkasim Perëndis. Ne i përkasim atij. Ne duhet të ecim me Zotin dhe të respektojmë pjesën tonë të besës. Sepse kur ne bëjmë këtë, ne do jemi si thesari i veçantë. Pse njerëzit gjatë shekujve shkojnë mas thesareve, mas i kërkojnë, i gjenë, vritën për thesare, sepse thesari ka peshë, ka ndryqim, ka vlerë. Dhe e të gjë është edhe për ne sot. Edhe ne, kur respektojmë beslidhjen tonë, për para syve të Perëndis, do jemi se e thesari i cili Zoti e ka marrë për veten e vetë. Qose ne mbajmë beslidhjen e Perëndin, pra do kemi një vlerë, jo vetëm për Zotin, por edhe për njerëz që na rrethojnë rreth rrotull. Beslidhja në Bibël, e thash edhe herë, thjesht për siguri, bëhet me gjak, por me gjak që thaje shumë shpejt.
dhe nuk ishte forcë, as një gjatësi. Por, gjaku i Krishtit ishte shumë i rëndësishëm. Dhe vazhdon të jetë i rëndësishëm, dhe do të jetë gjithmonë i rëndësishëm. Sepse është një beslidhje për gjitha brezat, për ata që i besojnë, dhe do të i besojnë gjithmonë Zotit Jezu Krisht dhe gjaku ti. Gjaku i Krishtit solli një beslidhje të re, më të fuqishme, më rezistente me kohën, për kohën. Shumë kohë përpara, kam pas një mundësi me një person në Shkodër, para shumë vitesh, edhe po bashi muhabetet ndryshme, dhe ra muhabeti për një person që përkalonte, edhe e pa, i thosh unë, që e kjetë, a i thosh e kam vlagishtit. Unë në piva, thosh, vlagishtit, që është kja punë, a e pa që unë e huma kret, edhe më tha, po ma shpegoj pasaj. Ta shi, badje ceremonial i vogël, me disë dy mitësive shumë të forta, dy shokve shumë të fort, që asë i erë si kanë bëha se gjanit, kanë siguru, kanë mitësi dhe shëqëri me njëri tjetërin, mitësi ishte aqë e fort, sa që që bëshën ato, me ashtin gjak në gishtë tyre, shponin pak gishtat, ose i qanin pak, ose bashkonin gishtat, po ose pinin nga gjaku i gishtit tyre. Sot kjo bëhat me ma diabetin, po në atë ko, ata pinin gjaku njëri tjetër dhe bëheshin një shtëpi, një familje. Shumë interesant, apo jo? Nuk e di a keni dëgjuar herë përpara për këtë gjë, po unë për herë të parë para shumë vitesh, dhe kjo besoj që bëj vetëm nga mësitë e Shkodrës, nga zonat e mbi Shkodrës, sepse nuk besoj që është bëj diku tjetër, por ishte shumë interesant, edhe kur e kam dëgjuar, më ka bërë shumë përshtypje. Tani, familje. Pikërisht shtëpia ose pragu i derës, që ne përdorim për ty në shtëpi, ka që i futen nga dritarja, pa ata futen sa me marë në e gjadhe me ikë, mas me shetsu të të qënë nga gjumi dhe ikin. Por, pragu i shtëpis është një mënyrë e vjetër që përdojnë në Egjipt, që bëjnë ato? Thenin qingjin, Egjiptasit, dhe lyonin pragu në derës poshtë, me gjakë. Kishte një zakon shumë i vlerë për familjen egjiptese. Kishte shumë rëndësi. Ishte një zakon tjetër, që ai pragu i derës nuk duhet shkelej nga asnjëri. Duhet shkapërcehej. Pse? Sepse ndryshe ofendoi Zoti Perëndia i Zotit shtëpis. Unë nuk e di çfarë emri ka pas Perëndia i Zotit shtëpis, a ka pas emrin e Zotit shtëpis Roka, filan, nuk e di, por ishte shumë rëndësi të shkapërcehej pragu i derës. Nuk do ta shkelej, sepse ofendoi Zoti i shtëpis, po dhe Perëndia i Zotit shtëpis. Se ka ishte, nuk e di, po, kështu është zakon. Në fakt, një fakt interesant, Egjiptasit kishë një perëndi me emrin Osiris, që quhej ndryshe perëndia e vdekjes. Unë se kuptoj, na me zërë po dumë Zotin e jetës, jo ma dumë Zotin e vdekjes. Kujtë hymë punë perëndia e vdekjes hirë, që nga duhet? E kështë përshumë nga puna direkt, Por, për ata kështë shumë rëndësi. Ata lyenin me gjakun e qingjit, atë pragun e derës, dhe të shpia pas të e thoshin, nuk thoshin, hama se në shpëto Osirisi. Jo, a thu në shpëto Osirisi ne mëre. A thu për në shpëto në mëre. Kishin një frik. Kishin një frik. Edhe pse, ata besoshin, po me frik. A thu në shpëto në mëre. A thu do visat, ku do jetë sot kjo, ma s'ka shku në kuna. Nuk e di se si. Pra, thejre i qingje, por nuk ishin sigurit e kjo perendi. Sepse ishte perendi guri, qa? Kujtë hymë, asë shef, asë një gjanë, asë fletë, asë bëna se sënë, qa hymë punë kuj? Për bukurit e televizori, po, për me të një mu, jo. Pse banin të ato? Për të kërkuar mbrojtjen e familjes tyre. Sepse, pragu i shtëpis ishte shumë e rëndësishëm për Egjiptin, për Izraelin, për Perëndin dhe për nesot. Nuk është thjesht, pragu i shtëpis nuk është thjesht mënyra e ligjshme me hynë shpitane. Jo, është bën një beslidhje e re me gjakun e Krishtit. Është familja jote, familja ime, familja gjithë secilit për jush atje. Edhe si i martum, edhe si beqart e shkret, gjëna, ata kanë familje nënën e babën, vllon e motrën, por familja është e rëndësishme dhe ka nevojë për mbrojtje, ka nevojë për të siguruar për të. Dhe një marrëdhënie që shëndosh. Dhe kjo ndodh kur ne kemi beslidhje me anë të gjakut të Krishtit.
Prandaj Zoti zgjodhi një praktikë që njihej në Egjipt. Por këtë herë beslidhja bëj me Perëndinë e gjallë, i cili i ka gjithçka nën kontroll. Unë kam krijuar gjithçka, tha Perëndia. Gjithçka është e imja. Tani çfarë ndodhte? Therë qingjin, një natë para se mu largu nga Egjipti, Perëndia tha Mojsiut, çdo familje hebre, izraelite, të therë qingj. Jo të lëj pragun, por shtalkat e derës. Shtalkat e derës. Lëni mirë, ka dy tre dur që dallohet mirë, që është lëni mirë. Nuk ka rëndësi se si a ly, rëndësi ka që ishte me gjakun e qingjit. Dhe angjëlli i vdekjes, kur erdhi atë natë në Egjipt, shkoi te shtëpia, se s'kan pas numra as emra, por gjaku i Perëndis devionte dhe shkonte tek shtëpia e Egjiptasve. Dhe atë natë u bën një tragjedi e papame në Egjipt. Çdo i parë lindur vdeq në gjumë. Jo një, dy, tre familje, po në të gjithë Egjiptin. Imaginoni çfarë zije, çfarë trishtimi. Por ne kemi Perëndinë e gjallë. Perëndia e gjallë nuk e vdekja e angjëllit vdekjes nuk ishte fuqi e keqja tek gjaku i qingjit duke bënë një besim në Perëndinë e gjallë. Njerëzit mundohen të gjejnë mbrojtje kudo sot. Tek Perëndit e gurit, drunit, hekrit, aluminit, duraluminit. Mbrojtje ndaj magjive, duke varë në qafë simbole, fëmijëve ose vetë, duke vendosë patkojnë për makina, dikur në Shkodër e vendosin jashtë benzave, sot e vendosin mërë në pasyrave, në është mbra më mirë, nuk e di. Por, patkoj kuesh, gomarësh, nuk e di, gjithë vardhoj, thjesht të ndjenë sigurt, mos shkoj e keqet e familja tyre. Ja një fakt interesant, që kam lexu në internet, besoj kënë dëgju për murqit budist në Kinë. Ato kanë një përkushtim, që të them, nuk e di. Qohen 4 të mëngjesit. Mund të hajnë e pshesh me qumësh, nuk e di që a bëjnë ato. 4 dhe rinë 8, luten, nuk e di se që a bëjnë, dhe rinë 6. 6 dhe rinë 8, 2 orë, shkojnë këmzbathur në përlagje, ose rrëth manastirit, për ndërë të Perëndis Buda. Edhe populli, lagja, jep ofertat ndryshme. Oferta për Budën, në animoa Budë, në animoa Budë. Pastaj dhe rinë 6. 6 dhe rinë 8, mësim. Pra gjithmonë, kjo gjë, 8 deri në 12 pushim, hajnë drekën se lodhen, mos e kanë hezë ditën tu ba Buda lodhen normalisht. Hajnë diçka pastaj kjo vazhdon përsëri mas dite. Nga ora 4 mëngjesit deri në 8 darkës. Këtë e bëjnë çdo ditë. Këtë e bëjnë çdo ditë. Dhe Buda rëngjill ditën kot i bust s'bën asën, as flet, as të apot një mëj, as të apot mëllkoj, as jesën. Ase gjonsme, rikot që ditën, Perëndi për tacë, noshta. Edhe jo real. Pra këtë bojnë ato, në Kinë, edhe në shumë besimit e tjera. Janë rite që ndiqen me besnikri, në mas të male. Por, ne kemi gjakun e Krishtit, i cilin e u dha pa shumë mund nga ana jonë. Nga ne kërkohet besim, bindje, dhe të ndjekim Jezusin, të ndjekim jo ligjet matështi, për të ndjekim porosit e tia, që ka një vlerë jashtë mase, si individuale, si komunitet, si familje, si shtet, si fshat e kudo tjetër. Sepse gjaku i Krishtit që u lynë ato, gjaku i qëngjit, që është lynë familja jonë në anën simbolike, në mbron dhe siguron për ne. Bestidhja kërkon vendosmëri, vendosmëria rituale. Për shembull, ne kemi darkën e Zotit. Po le shohim para Lukën 22:20. Po kështu, pas darkës, mori edhe kupën duke thënë: "Kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim, që derdhet për ju." Ritualet duhen për të na kujtuar shpesh beslidhjen që ne kemi bërë me Perëndinë. Pakëzimi për shembull, tash nuk më shkosh pakëzohesh prapë çdo vit. Por kujtoje Perëndinë, kujtoje veten tënde, në lutje, falënderoje Perëndinë për pakëzimin me gjakun e tij. Ne jemi pakëzuar me ujë, pa ne ka pakëzuar me gjakun e tij, që u derën kryq. Dhe sa herë marrim darkën e Zotit, ne kujtojmë çka ka bërë Zoti për ne.
se me çfarë sakrifice ne u bëm pjesë e familjes Perëndis nëpërmjet gjakut të Krishtit. Kjo është edhe një mënyrë për pasur mbrojtje nga probleme dhe nga sfida të ndryshme. Javën që kaloi, unë kam i gru, normalisht, me emrin Beta. Patim i debat. Tashi, në fakt, me qenë se Altini është rrëfy 3 herë deri tash, ta për rrëfet prap, një 4 herë deri për pashk, thash për nërshim rrëfim. Pra, patim i debat. Pa lidhje, ja? Unë acorova shumë mërzita, vara të rrit, por kur mërzita unë, u mërzit gruja. Mos e mërzit gruja, u mërzit e në fëmijët. Pastaj nga fëmijët u mërzit edhe qeni i shtëpisë jashtë, po qeni ishte jashtë, s'kishte probleme të tjera. Por ne u mërzitëm. Problemi është që kur u ftof motori, jem këtu, thash me vetë, po unë çfarë pata më vëlla? Sepse sinqerisht, as gruaja ime Beta, se kuptoi pse për çfarë bëm debat, po as unë vetë që e fillova se kuptova për çfarë bëm debat. Çfarë pata më vëlla? Nuk e kuptova hiç, nuk e mora vesh. Pra, janë këto gjonat vogla që na shqetsojnë dhe prishin harmoninë e familjes. Por edhe dëshminë që ne kemi për para Perëndis dhe për para njerëzve. Pra ndaj, ne na duhet gjaku i Krishtit që të na kujtoj që ne i përkasim ati, si familje, si qift, me fmi, me kret karocerin që ke. Dhe duhet jemi ndryshe, duhet merë me problemet tona, duhet balafaqohemi të dy, si burri, si gruja. Dikush mund të thotë, po, ama se s'ka rëndësi të gjithë çiftet të zihen. Po, është e vërtet. Zihen e ka mundësi do zihen për ditë, por atin çka, jam dakord për këtë gjë. Por është e rëndësishme kjo gjë. Të dim të qetësohemi. Sepse Perëndia shef çdo veprim tonin. Ai shef zemrat tona. Dhe çfarë bluan brenda nesh? Çfarë bluan brenda nesh? Që ndoshta na as vetë se kuptojmë çfarë bluan brenda nesh. Ama Perëndia di çfarë bluan brenda nesh. Dhe këtu do në të shi të nëroj skenë. Do nëroj komplet skenë. Dalim të këbeslidhja martesës. Martesa është beslidhje. Po, të libri Malakis, kapitullu 2, varku 14, thot që martesa është një beslidhje dhe se si Perëndia është dëshmitari kësaj martese. Kjo është beslidhja pragut. Është martesa, tash nuk jam këshilltar martesash, me thënë drejtën, por 16 martesë, edhe 3 fëmijë, prodhimi 3 fëmijëve, më japin pak drejtën e fol, pak sa do pak për këtë temë. Pra, kur martohesh, aty kryhet pragu i shtëpisë. Tash i ka lloj pragjesh, ka pragje me qera, ka pragje me shtëpinë tënde. Sidoqoftë, kjo s'ka rëndësi, por aty ku ka martesë, aty kryhet familja, kryhet pragu. Dhe pragu është lidhur me gjakun e Krishtit. Sepse të ku ka një familje që ka besnidhe me Perëndin, aja është pragu, është lime gjokën e Krishtit. Martesa është e shenjtë, sepse është një besnidhe me dy njerëzve, e bame para Perëndis, por është dhe një përkushtim që zgjatë të anjetën. Një martesa shenjtë, kryon familjet e shenjtë. Dhe ka disa rituale në Amerikë dhe në Evropë, kur martohet çifti atë natë, kur shkojnë te shtëpia ty, ose te shtëpia me qira, nuk e di, e merr gruan hopa llandri, edhe e fut shtëpi vet. Tani, unë se kam bë, me thënë drejtën, sepse ishte shtëpi me qira në atë kohë, kur u martum ne, me Betën, edhe thash, po pse sa hajt në rëj shtëpi dhe marr hopa në këta? Sa hajt në rëj shtëpi dhe shkaj e fusa qis, jo, të në kretë, i thëmë, futu me kam tuja, ma mirë, sepse kështu është ma mirë. Por, është një kulturë e bukur. Por, për ju që jeni sot të fejum, dashurum, nuk e di, po patën plan me e bëk të gjën, këtë rritë të bukur, ki parasysh një gjën, merë shpi në katë parë, se sa shumë keni hangra të darë kjo në dasëm, dhe në katë 5, në katë 4, zorë se që dhe ati grunë, të bjën tokë, të dini për siguri. Okay, shiko, janë gjestet bukra, që vlenë për momentin, unë nuk jam kunder të gjesteve, por unë jam më shumë me përdiqëmërin që ka një qiftë, se si kuptojnë njëri tjetrin, si respektojnë mendimet e njëri tjetrit dhe mundohen të krijojnë një harmoni më të mirë në familje. E kuptoj, dikush mund thoi, është më e lehtë mu thonë, se sa mu bon. Është e vërtet, por ja vlen të mundohesh të paktën, ja vlen barra qeran, duke besuar në Perëndin. Ja një varg që është për burrat, burra, po nuk ka të dëshin,
si doni këtë barkë shënojnë telefon, a ma një diku të muri shpis, nuk e di, por është për ne. Efesianve 5:28-31. Kështu burrat duhet t'i duan gratë e tyre, si trupët e tyre. Kush do grunë e vetë, do veten e vetë. Pra, po shave grunë, ke shave të në tane. I kështu i bjën gjebun. Sepse askush nuk e urreu kur mishin e vetë, por e ushqen dhe kujdeset me ngrohtësi për të. Si kurse edhe Zoti bën me kishën. Orë nga ku e ki? E ka bëllë Zoti me kishën. Sepse ne jemi gjymtyr të trupit të ti, prej mishit të ti, prej kockave të ti. Prandaj, njeriu të lërë atin dhe nënën e ti, dhe të shkoj të ngjitet pas gruas e ti. Të dy do bëhen një mishi vetëm, për katësi. Kur martë, Krishti quhet në Bibël si dhëndri i kishës, pra kur martohesh, ti i përket njëri tjetrit. Sepse Jezusi bani aq shumë për kishën, deri në sakrifikimin e vetes tij, një përkushtim i pashoq, i papam, mund të them me plot gojen. Dhe Krishti është shembulli ideal për çdo gjë, për lutjen, kujdesin, dashurinë, por është shembulli ideal edhe për martesën, edhe për familjen. Pali flet qartë, e ka shkruar bukur fort. Po, s'ka ne kam shku. Se si duhet të jetë një burr i vërtet, ai e don gruën e vet. Nuk është thjesht martesa, po edhe marrëdhënia seksuale është që bashkon një burr dhe një grua. Është e vërtet, kështu është. Prandaj, përsa e përket pas të me lanë nanën e babën, është e vërtet, po unë kam pas shumë shtirë më mësu me gjallë të grusë, mas i kam ikë prej shpisë. Por, mësoesh, i vetë është e vështirë. Por e momenti i betimeve, kur vendosin unazat, është fantastik. Shiko, nuk i gjithë kjo është unaza ime. Edhe këtu, gjithë kanë unazë. Po, këtu po është kësaj unaze, kam shkruar diçka. Unë i përkas betës, kurse beta ka shkru unë i përkas Elvisit. S'ke ka me shku, e ke deklaru, nuk e ka me shku kërkun. Pra, ne i përkasim njëri tjetrit. Pa mërësisht mos marveshjeve që mund kemi, për sërin e mundumit i sëqarojmë gjonat, se kemi bërë një beslidhje, para shumë vitesh. Dhe gjithashtu, ajo ishte një marveshje për para Perëndis, dhe në kalon tre fëmijë mërkullueshëm, dhe ne duhet t'jemi të gatshëm që të gjejmë gjunë përbashkët dhe duhet t'jemi të sigurt në gjakun e Krishtit. I cili na mbron, siguron për ne edhe për çdo familje që beson atë, sepse nuk i përkasim vetëm njëri tjetrit, por ne i përkasim edhe Krishtit. Sepse beslidhja përfshin mbrojtje, siguri. Nëse thua edhe për ta keni sigurt, po ja them disa herë që ta mos më thoni se çfarë thash. Dhe ti përket dikujt, tash në kulturën amerikane përsëri, qiftet që kanë shku mi 50 vjetë martes, nuk e di se sa kanë, janë plak bashkë, kanë shku shumë dakord, para se kanë shku dakord, banë një ritual tjetër për të rikujtu dhe i herë ato premtimet. Edhe banë edhe herë martesën e argjënt, quhet, nocet e argjënt në italisht, po në Shqipë është dasëm me argjënt. Tani, imaginoni pak të bëshit dasëm të argjënt këtu, Shqipëri. Të gjesh edhe herë ata që ke pas në dasëm ftu. Me siguri shumë sa o kanë dekon janë nazil pleqve, nuk ke ku i gjemo. Tani, të gjem DJ-në që kemi pas dikur, DJ është pa dhomë, edhe dridhët dora e nuk mikson ma si ka miksu dikur. Por është një ritual shumë i bukur faktik, se kjo ritual i kujton qite dhe edhe njëherë beslidhen që kanë bërë me Perëndin, dhe të bëjnë shumë qitet e krishtera. Për të mbyllë, çfarë të bëjmë pra, në mënyrë që të vazhdojmë kemi një atë beslidhje me që kemi bënë me Perëndin, duke u lyer me gjakun e Krishtit, nga ana simbolike. Perëndia ka shumë seriozisht çështjen e beslidhjes. Qoftë një beslidhje personale, qoftë beslidhje martësore, çfarë lloj beslidhje, Zoti e merr seriozisht. Për Zotin të gjitha kanë rëndësi, sepse çmimi i paguar për këtë beslidhje ka qenë aq i madh dhe shumë i kushtueshëm për Jezusin, kurse për ne është një bekim i papërshkrueshëm. Me fjalë, nuk ka rëndësi çfarë statusi ke, i lidhur apo i zgjidhur. Beslidhja është beslidhje. Dhe Perëndia pret që ne ta respektojmë anën tonë të beslidhjes. Për ne që jemi familjar, duhet bëjmë diçka siç bën qytetët amerikan, për shkak të thashme përpara, por duhet të rikujtojmë nga herë gjanët.
Kështu që është nevojshme, ne nuk mund tash të spothëm e bë martesa të arta, të bronzta, të hekurta, të bluta, të verta, nuk e di. Por gjëra të vogla çdo ditë, të kujtojmë njëri tjetrin që jemi një çift, jemi një marrëdhënie me Perëndin. Është një kafe në durrës. Gjeste të vogla. Ose s'keni ku me lanë fëmijët në gjumë, ose në internet, hapë një hotspot, ju të divani, i çokoladë, i kafe, nuk e di se që, thjeshtë rini bashkë edhe rikujtoni me njëri tjetrin atë beslidhe që keni me bashkë dhe me Perëndin. Për ty që je beqar, ti ke beslidhe me Perëndin nga ana personale. Bëj me lutje, me falënderim, hajde në kishë, kujtoj vetë si ti për këtë Perëndisë. Për ju që jeni lill, jeni fejuar, nuk e di se ç'a, kujtoni se me martesën ju po krijoni një beslidhje e pragut. Dhe një familje që ka lidhë besën me gjakun e Perëndisë është familje e shenjtë dhe familje që e do Zotin. Tre sfida. Për ty që po dëgjon për herë të parë këtë mesazh, aty ku je. Je në kohën e momentin e duhur për të bërë një beslidhje të përshtatshme me Perëndinë e vërtet. Mos e lej mas dore këtë gjë. Që se fjalla Perëndis ka ardhur në veshin tënd, ungjilli ka ardhur në veshin tënd, mos e anashkalo. Vendose më njëherë, lidh beslidhje me Zotin, përgjithsisht. Për çiftet, rikuperoni, ripërkushtoni beslidhjen tuaj përpara Perëndis që keni bërë para shumë vitesh. Ripërkushtoni edhe një herë bashk. Për ty që je pa lidhur, bëj një ripërkushtim shpirtërash me Perëndin tënd. Duke bërë gjeste të vogla çdo ditë. Kjo është beslidhja me Perëndin dhe njeriu. Beslidhja shumë e rëndësishme. Ta mbyllim me një lutje. Atë Perëndi, Zoti Jezu Krisht, faleminderit për gjakun tënd i cili u derdh në kryq për mëkatet tona, por u derdh që të na lyve dhe pragun e shtëpive tona. Bën që ne të kujtojmë gjithmonë ty që ti je Perëndia jonë i gjallë dhe ne kemi një beslidhje, kemi një marrëveshje me ty. Ti na do, të na mbrosh, sigurosh, ne të përkasim ty, ti na ke ble me gjakun e qingjit, me gjakun e Krishtit, birit tënd, të vetëm lindur. Dhe ne do të kujtojmë gjithmonë që ai gjak nuk u derdh kot, por derdh sa të dëgjojmë mbrojtje, dëgjojmë siguri, dëgjojmë dashurinë e Perëndis, dhe pas të dëgjojmë edhe zgjidhje të shumë situatave dhe sfidave në familjen tonë, familje tona ose jetët tona. Na beko Perëndi me gjakun tënd, na laj me gjakun tënd, na lyje me gjakun tënd. Që asgjë e keqe mos të ketë, asi gjë e keqe mos hynë familjet tona, asi gjë e keqe mos hynë jetët tona. Në emrin e Krishtit lutem, në emrin e Perëndis. Amen. Si ishte ky festim për ty? Dua që të ftoj që të ndash në komente një përjetim, një fjalë, një fjali apo një varg që ke marrë nga ky festim apo nga ky mesazh. Ndajemi ne në komente, ndërkohë që unë të ftoj të bësh pjesë e rrjeteve tona sociale. Jemi në Facebook, Instagram edhe YouTube, por gjithashtu edhe në Telegram. Dhe nëse akoma nuk je bashkuar grupit në Telegram, të ftoj të bashkohesh tani, sepse jemi më të afërt dhe do kalojmë akoma më shumë kohë me njëri tjetrin aty. Nëse ke nevoj për më shumë detaje, për se cilin nga këto grupe që unë sapo përmënda, të lutem mos nguro për na shkuaj. Paç një kohë super!